Ajo që prej 30 vitesh u premtua të zgjidhej, por që deri më sot vetëm u përdor si kartë elektorale, duket se më në fund do të marrë zgjidhje. Banorët e zonave malore do të marrin certifikatat e pronësisë brenda 30 qershorit të këtij viti. Lajmin e ka dhënë vetë kryeministri Edi Rama, ndërsa ishte I pranishëm në pikën turistike të Thethit ku u takua me banorët të kësaj zone. E si për të dëshmuar se tashmë ky nuk është më një premtim elektoral apo deklaratë rradhës politike, ai zgjolli oborrin e kishës së Thethit për ta shpalosur këtë gjë. Tashti jemi këtu me një duarshtrëngim solemn që në 30 qershor këtu të gjithë do të kenë në dorë titullin e pronës së shumë pritur. Që mbasi I trashëguar nga sërgjyshrit akoma nuk e kanë dot për arsye që janë të arsyeshme, por që prap nuk duan të dëgjojnë më. Me 30 qershor shtëpitë e sërgjyshrëve ato që janë ndërtuar më pas dhe janë në procese për të legalizuar do të kthehen në certifikata pronësie. Dhe ndërkohë do të jetë gati edhe paketa e maleve. Paketa e maleve do të ketë brenda një sër mashash që të gjithë ata që I kanë lënë këto male në kërkim jetë më të mirë të kthehen dhe me bukuritë e këtyre maleve të bëjnë sukses, të bëjnë ekonomi, të bëjnë mirëqenie dhe të lënë në fëmijëve të tyre trashëgimi, një pasuri të jashtëzakonshme. Turizmi malor dhe investimet për rigjallërimin e tij vijojnë të mbeten një prioritet tashmë I përforcuar me një paketë të re të mbështetjes për investimet në këto zona, e cila do t'i hap rrugë një zhvillimi intensiv përmes inkurajimit dhe mbështetjes së investitorëve vendas, që kursimet e punës në emigracion duan të investojnë në tokat e të parëve të tyre, përfundoi Rama.